Bashkimi Europian konfirmojt të inten se Kryeministri Kosovës Albin Kurti dhe Presidenti Serb Aleksandar Vucic do takojnë në Bruxelles më 18 gusht në një raun të ri bisedimesh pas tensioneve për reciprocitetin. Mund të konfirmoj se pas i përfajsu e si lartë, Joseph Borrell, ftojtë të dy palët në Bruxelles, Kryeministri Kurti dhe Presidenti Vucic kam pranuar ftesën e ti. Ata do të mirëprite në Bruxelles në 18 gusht nga Borrell dhe përfajsu si posa i mi bëhes Miroslav Lajçak për të diskutuar për rrugën për para në dialogun Prishtin-Beograd. Zëdhën si Piter Stano shtoj se më vonë do tjapin detajet të tjera për agendën e takimit të 18 gushtit. Borelu kërkoj dy liderve të riule në një tryez më një gusht pas rindezjes të tensioneve në veri, kur serbët lokal vendosën barikada për të penguar lëvizjen drejt pikave kufitare të Jarinjes dhe brnjakut dhe sulmuan policinë e Kosovës në shenj proteste për vendimet e reciprocitetit. A i të gushti do t'je takimi i tretë mes Kurtit dhe Vucic, por pritëshmërit për rezultate janë të pakta. Presidenti Serb tha më herët se do të shkonte në takim, por se nuk ishte për përqfar të fliste me Kurtin. Saka që ambasadori Amerikanë Prishtin Jeff Hovenier tha të inten se vendimet e qeverisë të Kosovës por dokumentat dhe targat janë në një linj me marveshjet e Bruxellit. A i bëri këtë komente pas takimit me kryetarin e listë të Serbe, subjektit më të madhë politik të Serbëve në Kosovë, Goran Rakic.